Deputetët e opozitës i kthejnë bythën Edi Ramës. Edi Rama sapo mori fjalimin, deputetët e opozitës i kthejnë bythën. Tash një më qeshit një çikë mua se, ore bythën i kthejnë jo. Mi që ka 2000 vit po na qinë ne, tani ken do na zini radhën no. E po kjo, si i kthehet bytha? E, ja i kthyen bythën, ja qeshën, po jo be këto janë teatr. Ore, trashini zarin edhe hyni në kreburi aty, ore. Hyni në kreburi, ngujoni në parlament aty ku jini, ore. Që shkjo i ktheni bythën, no? Po këtë qi më para, që shkjo i kthyer bythës, le që ndihmonani se ne na dhem, se ne ka 12 vjet që na qi. Tu qe njeriuve ta shikoni si është e qira. Hej, po me a, po tash çfarë të thua, jo? Po me a mendoni çfarë teatri të bëni, ktheni bythën ktheni. E mendoni si ta bëni të ndihet keq, se nuk ndihet keq ajo se ktheni bythën juve. Ati bëhet qejfi ore. Ja ti fryhet kali kur ktheni bythën juve. Piç këtë se ngujoni mu, ngujoni mu aty nimi nga mento. Bëni teatro aty pa lidhje o dizi. Ngujoni aty në parlament ore. E. Ngujoni e kërkoni qeveri teknike pa Ramën e zi të reja të termë. Qa bëni teatro aty, ma mini roga ktheni bythën ore. I biro i oi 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 o biro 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 biro.